Sot në emision do të prezantojmë një artiste të re e cila i shtohet skenës son. Po besojmë jo vetëm skenës shqiptare, por më tepër asaj ndërkombëtare. Një këngëtare, një zë i ri dhe shumë premtues në vendin tonë. Fjala është për Aurora Krasniqin, e cila është lindë dhe është rritë në Norvegji. Por ka vendosë që këngën e parë, krijimin e parë artistik të saj, ta promovojnë në Kosovë, konkretisht në Radiotelevizionin 21. Aurora, mirë se erdhe. Shumë faleminderit, mirë se gjeta. Faleminderit edhe ty. Në fakt, ke fillu me muzikë, të merresh që një kohë shumë gjatë, nga mosha 8 vjeçe. Ke qenë në shkollë të muzikës, ke pas mësuese personale që është marrë me ty. Mirë po, deri me sot, s'ke vendosë që të bësh ndonjë krijim, ndonjë këngë, ndonjë klip. Tash, në moshën 17 vjeçe, vendose që punosh diçka dhe pikërisht ta promovosh sot. Pse prite ka gjatë? Kum dasht, me anis kër i kum pat 14, po atër edhe pandemia e shumë probleme, s'ku mujt, atër kina prit 2 vjet, i kum bo në laptop e këtë sen, i kum bo gjirime, po kur s'ku mujt mi qite, mi bo në isan ma shumë me ato gjirime, po në gjatë qatë kohë që u konë pandemia, kum apliku për sen e tjera, si seriale, për Amerikë kam shku. Do të shkosh, më ke informu se ke marrë ftesë që t'jesh në Universal Studio, që është njëra prej studiove në Los Angeles, ku atje kam performu zërat mëdhenjë të skenës në ndërkombëtare. Britney Spears, Lady Gaga, u kon edhe Era i Strefit, që t'ashti, vonë. Shumë të famshëm ju në kona të me kënu. A do të kjo që edhe ti do të bëshe famshme si ata? Po e shohë. Mirë, si të zgjodhën, si u përzgjodhe, sepse nuk është e leqë, që t'jesh pjesë e Universal Studio? Shumë vështirë është. Jena konë në krytë qytetin, në Norvegji, është Oslo, dhe jenë konë disa plakata, mama i ka këqyrë, ka thonë, e dadin, provojim. Ta provojmë fatin. Ta provojmë fatin. Edhe të shina shku, kum kënu jenë konë shumë vetë. Do të shumë apliku, së është dashë me apliku, konkurent ka pas. Shumë. Edhe atëherë ma vonë, në kanë zjedh vetë, 20 vetë, në kanë guqë shpeknojnë vetëm, solo. Edhe më ka thonë, përdoj me të marë, një javë, me t'i bo kongë, me t'i bo provimet, si sanë me të mësu, edhe me t'a bo edhe një kongë në Amerikë. Po, kur dhe t'jesh në Los Angeles? Unë e kam shku me 31 korekë. Atje deri me edhe të gusht ka më najtë. Mirë shumë, po urojmë që dhe atje ta kesh një sukses të madhë. Po i kthehemi tani kësaj që tash së fundi do të thotë veç sot po e bëm promovimin e këngës dhe klipit më të ri, Wake Up. Po. Qfar është kjo këngë? Ka të bëjmë e këtë zhanrin më tepër pop, R&B? Po. Kesh gjithë do të thotë këtë që është më tepër trendi dhe që po dalin hitet të shumë të asin Kosovë po ashtu dhe në Evropë? Po. Gjithë kom pa qeftë, se kongë mi bo është ma balkanike, ma rritëm, s'kam se në Kosovë janë kongët ma hip-hop, pop, balad, nuk është qatë shumë. Edhe pësi ti e specializume për balad. Po, balad. E kom pa qeftë mi bo dhe këtu një kongë me pop, të ashtë e këna kryu. Për një javë shumë me këna që jam që shna ka dhe kongët. Shumë shpejt kanë qenë në gjirimet, është punu kanga, është realizu klipin mbrëm vonë, veç që është bërë finalja, jemi duke parë dhe pamje nga klipi juaj. Me kë bashkëpunove, si shkoj puna, sa je i knaqën? Kina kontaktu Maximus Tim, dhe Libi Vlavi Getu Arselimit, ma ka bo kongen, ma ka shkujt. Po, Libi cili ka hitet shumë të dhe bën krimi shumë të mira. Shumë të mira, jam shumë me knaqën që ka shkujt kongen. Edhe s'kum pat nevoj me ndryshu kur gjo. Ka pëlqy krejt? Shumë ka pëlqy krejt. Shumë që di se këngëtarët zakonisht janë ata që ju rrinë kry. Nuk po më pëlqen që kjo pjesë. Ma ndejt e klipis, po më pëlqen që kjo profil nuk është jam e. Kjo anak nej po më pëlqen ma shumë. Ja, mu kretin kam pëlqy edhe videon, kret e knaqin jam e të nat. Okej. Qka është, pak të flasim për këngën, Wake Up, qka të pëlqej më tepër, faktikish ka të bëj edhe me një tem dashurien që fëse mund themi, zdo të kjo që ka të bëj me anën tuaj personale, absolutisht jo, por është kjoj trendi që më tepër dhe të t'i këndohet dashuris. Po, konga është ma shumë që jënda një qift,
Edhe të ashti kjo qika, une, dhe tham që ti s'ki mor mosh, ka ukon, ukon, dhe me krejt janë të kalume, ka përfundu gjithka. Edhe refreni o shumë i mirë është më ritem, dhe me qau, edhin, e, po. Mirë, unë po kam dëshirë, sepse as vetë s'kam arritur që ta shoh komplet klipin, po besoj dhe shikuesve tanë ju bën përshtypje me pa këtë promovim i cili po bëhet sot pra. Kështu që do të flasim pas pak, mirë po do ta shohim një herë klipin edhe këngën. Wake Up, realizimi i fundit nga Aurora Krasniqi. Wow! Nuk mujta me nejti indiferente, ma shumë valzoj që onë si ti në klip. Urime dhe njerë dhe komplimente, komplimente për këngën, klipin, e aq më tepër për zërin tuaj, një zët veçant, ajo pjesa, qysh me thonë, s'po gjesh prej për me thonë, ajo pjesa një zë i fort. Po, për të kuptaj. Kjo po të veçanë për mduket, kështu mduket se ke marë komente mjaft mira edhe po. Nga profesionistë, norvegjez e anglez që ke punu bashkë me ta. Po, më kam thonë që më kona të më apliku për më shku në Amerikë, që të zonin e trash që kam, lypin shumë njerës, se shumë me kanë të holë, ka njerës shumë që kanë të holë, që të zonin e trash që ki e lypin shumë vetë, edhe në Kosovë, kërëmarë këto më kam thonë, që zonin e trash është i veçantë dhe lypin shumë vetë. A është kjo pjesë e punës gjatë që e ke bëa me qenë, se ti e ke shkollu zani dhe prej moshës 8 vjeqen, pak ke punu me mësuse personale për me trajnu zanin dhe ke prit bukur gjatë për me realizu një krim mjaft profesional. Po. Për që më konë tete, e kumë patë mësusen edhe hala kam njëti mësuse, shumë është aftë. Kumë bëa dhe një cover me ata atje, po hala se kina bo gati. Kena punu bashk edhe kum jabë dhe koncerte, jam i bën vendet me shku, të leqra vene, edhe shumë jam e knaqe edhe ma ta. E ta shumë ka thonë që të zotë që e ki dush mi përdorë, se shumë e kitë mirë. Edhe me punu edhe ma shumë e përcu. A bën prova qdo deta, a bën ushtrime, a është vështirë në fakt që të mbash zërin aktiv vazhdimesht? Ashtë pak vështirë se të të nëmenojnë është lete me kënue, po ka shumë senet që dush mi ditë, që shumë marë frym, kur, tekstin, edhe nuk është qatë që letë që menojnë të tënë me kënue të zonin shumë të njëri, po. Qka të pëlqenë më te për të këndosh? Ma përmende ma herë gjatë bisedës para prake që kemi pasë që balada është pjesë që të shkonë shumë në karakterin në zanin tëndë. Mirë po, nuk e vendosë që këngën e parë ta promovosh me balad, por me një këngë ritmike e balkanike. Po. Arsyë është se këto këngët balkanike janë ma shumë ritëm, janë ma të mirat. Vezin ma shumë. Vezin ma shumë. Kur shkojnë Amerikë, kam i bo balad. Se atje është ma normal, është vezin atje ma shpejt balad, këngët, ma ka dalshme, edhe zonin e trash, normal. Po, do thot në Los Angeles do të punash me ekipën profesionale të studiës atje për balad. Po. Për këngë, për klip, për gjitha. Kina fol ose balad ose R&B, ta shte e këqyrëm kur qëka jetë jetë cilën e zgjede. Po, gjithashtu më ke thonë se tani ke prit bukur gjatë për këngën e parë, mirë po ke edhe shumë këngë të tjera të cilat shumë shpejt do thot do t'i promovosh, do t'bësh disa coverat të cilat janë mjaft në trend këto vitet e fundit. Po, kam i bo dhe 6 covera, më vyjin, parës ma shku atje, mi u kalzu menagjerave, edhe për me më thira ta, duna me kënu e duna me kalzu cila kom përqen ma shumë te, edhe ta shem zgedh një menager, po zdi cili hala është. Po kam e kënu para shumë menagerave të Amerikës. Të lumë të Aurora, nuk përdu me përfundu këtë biset, pa e përmend edhe një veqëri tjetër që është në karakterin tëndë. Do tëtë nuk është vetë muzika ajo cila ju ka rënë në sy shumë profesionistëve. Ke marrë tash një ftesë nga një regjisor norvegjez, duke ditë që ti jeton, ke lindë në Norvegji.
dhe do të luash një serial në të cilin do ta kesh rolin kryesor. Besoj se është një arritur shumë e madhe në moshën tënde. Po, për mua është shumë e madhe. Kjo serial e kam një stajer, edhe shumë spontan të kuon, nuk u kuon me planifikim as kur gjo, edhe më kam thirë, e ku më që da shte ku më apliku, e ku më që rolin, më kanë thonë që je kryesorja, roli kryesor, edhe kretë verën tjetër, 2023-in, du shumë kone lirë. Do të ke gjyrimet e serialit. Po. Qfar seriali është kjo? Kjo është serial për muzikë, edhe ajo është. A, po këtu po të vëllet dhe më shumë. Po, kretë muzikë. Edhe e në serial duna me knu pak, po është ma shumë me dramë, shumë në... Nuk është shumë komedje, ma shumë dramë. Po. Kujti ke përngja me këto prirje prej artisteje? Dikujt në familje, apo s'ka të bëj me këtë talent? Kretë kuen, jenë kuen, familja jam e gjithë kemi ngu muzikin, a kuen shumë interesu në kërë im rritë gjithë në muzikin, a kuen. Më kanë mësu me këtësy, kretë kuen, edhe gjithë veti më kuen interesu në, si seme. S'ku më patë qef di shka tjetër më bo. Po. Cila do tjetë e ardhmja e Aurorës? Premton shumë me këtë zëtë veçantë. Po. Aktualisht po e ndjekë gjimnazin në Norvegji. Qëpar presim për fund nga Aurora Krasniqi? Shumë konë, të mira. Kur shkoj atje, kom u këthua petë për Amerikës, edhe mi janë një skongë në re. Edhe me i shiu mandej sukseset e këngës të cilën sot dhe që promovove. Sukseset utje, falemderit që e ke dhënë këtë zëtë bukur për shikuesit, për dëgjuesit tanë, edhe po besoj të jetë një këngë hit që do t'i kaloj kufit e Kosovës dhe do të dëgjohet anëmban Evropës, se jo dhe botës. Po, inshallah. Sukseset dhe njerë. Sukseset.